Për një analist të zhvillimeve më të fundit në Kosovë, në këto momente do të kemi një komunikim të drejt për drejt me drejtuesin e portalit konica.al, mentor Nazarko. Përshëndetje, zoti Nazarko. Përshëndetje. Sa duket ka qenë një qetësie brisht, ajo që ka ndodhur në Kosovë pas formimit të qeverisë, po të kemi parasysh negociata të stërzgjatura para për formimit të saj, dhe me sa duket një krizë re politike, një ngërçiri ka përfshirë Kosovën. Në komentin tuaj, çfarë realisht po ndodh në Kosovë? Përse sërish aktorët kryesor politik në Kosovë kanë përplasje mes tyre? Skena politike kosovare është shumë e fragmentuar, këtë ndryshe nga e Shqipërisë që është përbërë nga 2 apo 3 faktorë të një lloj rëndësie elektorale. Kjo bën atë vetvetiu më të paqëndrueshme. Është treguesi i kësaj dhe fakti që Kosova është ballafaquar shpesh me zgjedhje parakohshme, ndërkohë qeveria që mori mandatin i vuri përsipër vetes edhe me dëshirë, por edhe me imponimin ndërkombëtar një agjendë e cila është shumë ambicioze, qoftë në planin e brendshëm ajo mishëronte shpresën e elektoratit kosovar për të cilën ndryshimin, pas faktit që për afër 20 vjet skena politike kosovare është e drejtuar kryesisht nga parti politike që përfaqësonin njerëzit e luftës, kryesisht njerëzit e luftës, që këtë kuptim një agjendë ambicioze e brendshme, plus një agjendë ndërkombëtare imponuar nga bashkësia ndërkombëtare, nga miqtë e Kosovës, Shtetet e Bashkuara posaçërisht, për dialogun me Serbinë, impononin, e bënin shumë vështirë lëvizjen e kësaj qeverie, duke patur parasysh edhe ardhjën e pandemisë, impononte gjithashtu nga ana e vet lënien më njëan të kësaj agjende dhe fokusimin tek pandemia. Po, në fakt, le të themi të paktën në publikisht Zana Filla, e gjithë kësaj lindi pas shkarkimit ministrit Veliu, që vjen nga radhët e Lidhjes Demokratike të Kosovës, dhe me njëherë më pasu duk si kur kjo pritej dhe të krijoheshin aleancat për të rrëzuar Albin Kurtin. Ma dje ka patur edhe një prononcim nga ish-kryeministri Kosovës Ramush Haradinaj, që është i gatshëm të bashkëpunoj me Lidhjen Demokratike të Kosovës. Ka skenare të fshehta në këndvështrimin tuaj, pra le të themi shkarkimi i Veliut ishte preteksti? Po, unë nuk përmenda në atë që thash në fillim që në krye të kësaj aspirate për ndryshim ka ardhur Albin Kurti, politikan i cili për 23 vjet ka qenë në opozitë, ambicioz, i kultivuar, kokfort, i cili thuash ushqehet nga modele ideologjik, nga modele kulturore, intelektual, të cilët e kanë ndjenjën e sfidës, jo thjesht ndaj faktorit brendshëm, por ndaj faktorit ndërkombëtar e kanë si ushqim kryesor të përditshëm. Kjo që ju përmendët ishte preteksti. Unë besoj që zoti Kurti e ka patur si prioritet absolut përfshirjen e tij në dialog, në një rol udhëheqës, duke ka përcyer kështu presidentin Thaçi, megjithëse kushtetuti i Kosovës është një kushtetut kontradiktore, është një kushtetut e cila je presidentit rol udhëheqës në politikën e jashtme, po ndërkohë i një edhe qeverisë rolin e propozuesit apo të ideatorit të politikës brendshme të politikës jashtme, duke u konsultuar me presidentin megjithatë. Dhe në pamundësi që zoti Kurti siguronte një rol udhëheqës në dialog, edhe për shkak të faktit që ky dialog ka disa përparime, siç bën ditur tashmë ndërmjetësi amerikan, është një risi fakti që përkundër asaj rezolutës ishte miratuar në 2010-ën që i njeh Bashkimi Evropian rolin e ndërmjetësit tashmë janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe në pamundësi që ta siguronte këtë rol, zoti Kurti ka provokuar një krizë duke lënë, duke forcuar kësisoj në planin e brendshëm pozitën e vetë, duke u paraqitur si viktimë i kombinacionit brendshëm e të jashtëm rrëzimin e tij, duke nxitur në ndërkohë një ndjesi e cila në kohë pandemie, në kohë frike të përgjithshme, një ndjesi të shpëtimtarit, ndjesi të njeriu që përplaset me të gjithë, me bashkinë ndërkombëtare, me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke luetur në fakt midis në rivalitet me dy superfuqive, një situatë që ne në Shqipëri e kemi njohur, e kemi njohur në 87, e kemi njohur edhe me Enver Hoxhën. Është një situatë e cila në sinë Kosovës do duhet të ishte në fakt. Kosova në situatë si kjo të pandemisë do duhet të reflektonte një unitet brendshëm politik, po edhe përkundrejt atyre objektivave që lidhen me dialogun me Serbinë,
që janë imponimi një aleati si që shtetet e bashkuarat e Amerikës, Kosova do duhet të regon të unitet politik të brëndshës që ka treguar në Rambuje, si që ka treguar në 2004, duke krijuar ekipe përfaqësues të gjitha ndjesive politike të veta. Po, dhe tash më ka shumë interpretime se kush duhet të krijojë qeverinë, i referohen, në fakt, aktorët ndryshëm politik i referohen kushtetutës, por çfarë ka nevojë tashmë Kosova në këndvështrimin tuaj? Cila është zgjidhja? Zgjedhje të reja të parakoshme apo formimi një qeverie të parakoshme? Me një lloj kompetence modeste, un kam qenë lektor i drejtës kushtetuese në Universitet të Kosovës, po në Universitetin Publik të Tiranës. Un mendoj që zgjidhja që ofron kushtetuta e Kosovës, si është republik parlamentare, gjithashtu në rastet kur kryeministri rrëzohet me emocion mosbesimi, është shumë e qartë. Çdo kushtetutë është e prirur që të zgjidhë konfliktet tilla ka pajtimi, ka uniteti, ka vazhdimi legislaturës, përpasoj çdo përpjekje për krijimin e një qeverie të re, qoftë duke anashkaluar vetëvendosjen, është tërësisht kushtetuese. Marrim për shembull kushtetutën italiane, e cila është kushtetuta kryesore e një republike parlamentare në rrafshin evropian. Italia është e famshme për ndryshimin e vazhdueshëm të qeverive pas luftës dytë botërore, edhe brenda një legislature, një jetë dukuria e famshme e Ribaltone, qeveria e sotme që është që udhëheq Italinë është produkt pikërisht i ndryshimit të koalicionit në mes të legislaturës, por në Kosovë ka interpretime ad hoc, zakonisht kur krijohet një tendencë pro udhëheqësit kryesor, në rastin ton pro Zotit Kurti, atëherë edhe ata që improvizohen si ekspert kushtetues, mbrojnë pikpamje që duhet shkuar në zgjedhjet parakoshme. Përveç se kjo është një thyerje koncepteve kushtetuese universale, është edhe ajo çfarë Kosova nuk ka nevojë. Kosova ka nevojë edhe për atë që është sfide brendshme, po në fakt sfide globale që është pandemia, po edhe për dialogun gjithmonë nëse do ta kalojmë pandeminë në kohë të arsyeshme që nënkupton se Kosova mund të përballohet me dialogun në përputhje me atë që është agjenda në kombëtarëve, miqve të vetë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pra dialogu me Serbinë, diku po themi pas zgjedhjeve të Serbisë, nënkupton që Kosova duhet të ketë një qeveri me bazë të gjerë, një qeveri e cila t'i përfaqësojë gjithë ndjeshmëritë, në cilën duhet të jetë pse jo edhe Kurti, një qeveri e cila mund ta udhëheqë fare mirë zonja Vjosa Osmani, por ajo që është fundamentale, që është themelore, është Kosova duhet të shmanget një kursi të rrezikshëm që është përplasja me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është duke u neglizhuar, është duke u nëmbledhur në mënyrë të pafalshme. Shqipëria e ka eksperienca të tilla, siç thash me Enver Hoxhën, i cili në fillim u prish me Jugosllavinë, pastaj u prish me Sovjetik, pastaj u prish me Kinezët dhe pretendonte se kishte shpallur luftë një herë gjithë fuqive të mëdha globale. Berisha 97-ën pretendonte që kishte mbështetjen e Bashkimit Evropian dhe ju kundërvu Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ne kemi një eksperiencë të tillë. Kosova nuk e ka luksin që të hyjë në luftën midis superfuqive ose fuqive të mëdha globale, duhet të ketë që dyja në krahun e vet siç e kishte në 1999. Në përballë Serbisë, i cili është një faktor që është duke u rritur dhe siç u thash, në Kosovë po e mbyll me këtë, është duke u nënvlefsuar fakti që nga ana e Shteteve Bashkuara të Amerikës, nga ana e djalit të presidentit Trump që është këshilltar special i tij, nga ana e këshilltarit të sigurisë kombëtare O'Brien që është njeriu që vendos për luftën Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga ana e shefit të shërbimeve sekrete, e 17 agjencive të shërbimeve sekrete, nga ana e dy senatorëve, Kosova është kërcënuar që të ruaj marrëdhënien me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pa folur që vetë tërheqja e numrit njohje ka në themel të saj dhe faktin që Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk po e mbështesin Kosovën për shkak të kësaj kokëforësie që është treguar me vendosjen e taks. Pra, uniteti, një qeveri uniteti, një qeveri e cila riafirmon riankorohet marrëdhënien e fuqishme me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është mënyra për të përballuar qoftë sfidat e jashtme, qoftë sfidat e brendshme të Kosovës. Zoti Nazarko, ju falenderojmë shumë për këtë analizë të drejtpërdrejtë në Euronews Albania. Edhe unë ju falenderoj.